Yeah, time is money, so don't fuck with mine. Po që është shumë kjo lëvizje, kështu që ka Seeing vetëm up with my girls, I'ma have a good time. Okej, ju vetëm thoni tani që ndoshta fan çmet e ka vënë syze, po në fakt unë jam çmet, se Sara kishte pjesë të veshjes së saj shumë seksi sot, dhe unë thash, më fali se kom, pse kjo mund vendosë syze në gjë kaq bukur, edhe unë mos vesh syze dhe jam orante dhe vura. Unë jam gati për ato klipet e kipër R&B. Se kisha këto syze në shtëpi, thashun të shkojnë me veshjen, edhe se jo, po sytë kam blerë shumë bukur Po pra, shumë bukur, edhe unë shive. By the way. Do me thënë ka që kishim me ikem, s'maru. Ikem vaje, po ashtu, mirë, ju lëmë me programacionin në vazhdim. Startojmë gocë TV për ditën e sotme. Të jemi bërë shumë të bukur, sot është gjuna që të ikim ka shpejt, në fakt. Të flasim për Bibi Rexa, do rikthipin kjo. Edhe Jay-Z. Po pra, shoqyr. Po. Edhe është një projekt shumë i ri, që nuk e prisja në fakt të bashkëpunojnë, ka kaluar një vit, po thjesht një vit e ca, nga projekti i tyre me Stefanaj, edhe nuk e prisja në fakt, asnjëri nuk e priste të bashkëpunojnë prapë. Shumë e bukur. Kishin nxjerrë disa kështu Po, disa teaser. Teasers të vegjël. Edhe kryesisht shikojmë ngjyrën e kuqe shumë edhe zjarrt. Çvile like cannonball, red rum. Mos ka dalë mod kjo ngjyra e kuqe? Ngjyra e kuqe? Mendo? Adrian Gaxha me atë votin ka thonë që e kena nxjerrë ne. E kena nxjerrë. Ngjyra e kuqe shumë i gjatë. Edhe gjithsesi kënga të llojet Forget Fake Friends janë tre f njëra pas tjetrës. Kështu që i bie që Rexa ose është zgënjur nga një misi e kohëve të fundit, ose thjesht ashtu si kundër ka 99% gjasa që tjetë, po e bën për marketing, sepse realisht së fundmi ka vetëm këngë që flasin ose unë jam i miri, edhe në Amerikë edhe në Shqipëri, ose për dashurinë. Edhe për Friends zakonisht nuk fara bëjnë muzikë, kështu që kjo do të jetë një gjë shumë e lezetshme dhe veçantë kam përshtypjen. Kështu që ne urojmë sukses Bibit. Jemi të bindur në fakt që do e ketë suksesin, sepse di shumë mirë të performoj, di shumë mirë të këndoj, dhe nga momenti që e ka zgjedhur ta bëjë këngën bashkë me Jeezy, që Jeezy është në rritjen e vet, që ka bashkëpunuar me shumë njerëz shumë të rëndësishëm edhe vetë rritet si artist, besoj që s'ka si bëhet ndryshe. Po pra, me këtë nisi, ta marrësh vëllë me këtë nisi, famë. Gjithashtu edhe ai aman me këtë. Se unë lodha shumë me këto syze, mund t'i heq pak syze? E hoqja që këto syze. Sa simpatik. Ne se ishim të Jeezy. Urdhra. Dhe mi me se të vendajnë, në fakt ka qenë kënga që Bibi Rexa dhe Jeezy kanë performuar së bashku. Është një këngë që ka shkruar Bibi Rexa edhe mendimin e Jeezy u bë hit i madh. Po super hit e Britney Spears në fakt e performoi tek VMAs, apo Billboard ka qenë. Billboard Music Awards. Edhe Babya nga Dibra e madhe ishte shumë happy që Britney vetëm këngën ja këndoi, po bënte një foto të dyja bashkë. Kështu që sukses e Bibi Rexa dhe çdo shqiptar që është duke tentuar që të bëjë emër në Amerikë edhe nëpër botë, sepse Bibi Rexa tashmë ka afirmuar emrin e saj. Ne do vazhdojmë me një tjetër moment interesant të Gossip TV, ka ardhur tani momenti ndjekim një insert shumë të bukur që Sara, kolega ime, Dora Vete ka përgatitur. Fake looking celebrities, sepse ai ke parasysh që nga momenti që je në syrin e publikut, syri i publikut është shumë syr kritik. Edhe shumë njerëz mundojnë të arrijnë atë standard që të jenë sa më perfekt, po njeriu nuk është perfekt. Edhe e teprojnë pak me ndërhyrjet. Me byz? Ishte vetëm ai. Ndjekim. Gjatë viteve, standardet e bukurisë kanë ndryshuar dhe njerëzit janë duke bërë çdo gjë të mundshme për të arritur tek to. Por çfarë ndodh kur standardet përfundojnë të jenë jo reale? Nuk është si rrallë fenomeni ku njerëzit e famshëm bëjnë ndryshime tek paraqitja e tyre për të dukur më tërheqës edhe më perfekt për publikun. Të shumtë janë rastet ku personazhet e teprojnë me ndërhyrjet kirurgjikale dhe rezultati në fillim ka qenë shumë i bukur. Në fillim, e theksojmë këtë. Pasi shumica nga personazhet kanë përfunduar të varur nga ndërhyrjet, edhe me vitet ka ndryshuar aq shumë pamjen e tyre që është realisht shumë e vështirë për t'i njohur ato. Kim Kardashian. Familja Kardashian nuk ka pranuar asnjë ndërhyrje kirurgjikale përveç pak botox ndonjëherë, diçka që realisht na bën shumë skeptik pasi duke parë fotot e familjes, kuptojmë që jo vetëm kanë ndryshuar, por janë shndërruar në njerëz totalisht ndryshe. Me sa duket, keeping up with the Kardashians do me thënë që duhet të updatehemi me ndryshimet që ata bëjnë tek paraqitja e tyre. Kim në fillimet e saj është konsideruar si një latine tipike, pasi tiparet dhe trupi i saj nuk kanë patur asnjë gjë jashtë normales. Gjatë viteve jo vetëm ka ndryshuar fytyrën e saj, por gjithashtu ka modifikuar edhe trupin. Ajo sigurisht insiston që ndryshimet janë shkak i frekuentimit të palestrës, por paksi e vështirë për të besuar pasi ndryshimi tek pjesa e viteve u bë nga njëra ditë tek tjetra. Kim admirohet nga shumë vajza rreth botës për pamjen e saj, një pamje që janë duke u munduar ta kopjojnë të gjithë. Por si mund të kopjosh diçka që nuk është as pak reale? Ajo ka deklaruar se nuk ka bërë asnjë lloj ndërhyrje dhe insiston që konturimi e ka ndihmuar atë të bëjë fytyrën e saj të duket më e strukturuar. Vërtet Kim. Kylie Jenner. Nuk lëvizim shumë jashtë familjes Kardashian, pasi Kylie është duke ndjekur hapat e motrës së saj të madhe. Publiku e mban mend Kylien si motra më e vogël e familjes, por tani çdo gjë ka ndryshuar pasi ajo, pa egzageruar fare, ngjan si motra e madhe. E nisi ndryshimin e saj duke fryrë buzët
pa prekur moshën 18 vjeç. Në fillim sigurisht që nuk e pranoi duke thënë se ajo thjesht po I lyem buzët pak më lart se sa vjet natyrale. Publiku sigurisht nuk e besoi. Në fakt as familja e saj. Nuk kaloi shumë kohë dhe ajo pranoi se I ka fryrë buzët, pasi nuk ndjente as pak rehat me veten e saj. Ndryshimet e Kylie sigurisht nuk pushuan aty, pasi ajo në atë periudhë mori aq vëmendje që u bë qartë që kjo është mënyra e duhur për të mbajtur sytë dhe veshët e publikut tek ajo. Fiziku I saj ka ndryshuar shumë në një kohë shumë të shkurtër. Vitet janë dyfishuar, gjithashtu edhe gjoksi. Çfarë bën njeriu për të qenë në qendër të vëmendjes? Ajo sigurisht mohon çdo gjë, që domethënë sipas Kylie, që nga momenti kur ajo është rritur, ajo vazhdon ende të zhvillohet. Okej, edhe ne kemi qenë në moshën e saj dhe dim shumë mirë që zhvillimi nuk fokusohet ai shumë tek pjesa e viteve, as të zmadhon gjoksin dhe as të zvogëlon belin. Në jetën e saj të përditshme, Kylie përveç se është e pasionuar me make-upin, që nuk ka asgjë të keqe, sigurisht që rritet kërkon për mënyra nga më të ndryshmet për të qenë në qendër të vëmendjes. E vetmja gjë që I ka ngelur është të deklarojë që nuk ndihet mos një femër dhe të kthehet në një mashkull. Çfarë bëhet në botë? Aurela Hoxha. Që në fillimet e saj, Aurela Hoxha është mbajtur si një vajzë shumë e bukur me linja perfekte, por gjatë viteve kemi vënë re ndryshime tek paraqitja e saj. Syri kritik I publikut shtyn personazhet publik që të mundohen të paraqiten sa më perfekt për të mos humbur vëmendjen dhe dashurinë e tyre. Me sa duket diçka e këtillë ndodhi edhe me Aurelën, pasi vitet kaluan dhe standardet e bukurisë ndryshuan. Aurela më nuk ngjan as pak më atë vajzën që njohëm ne para disa vitesh. Tashmë ajo ka një paraqitje totalisht ndryshe. Buzë të fryra, mollzat më të strukturuara dhe pak botoks. Sigurisht nuk ka asgjë të keqe që nëse ndihesh keq me veten të bësh një ndryshim, por nuk ja vlen të mos pranosh që ke ndryshuar apo jo. Kur ishin ndryshimet nuk janë të fokusuara tek fytyra, pasi dhe linjat e trupit duken pak më ndryshe. Beli I holl, vitet më të gjera dhe gjoksi pak më I fryrë, por sigurisht jo detyrimisht janë ndërhyrje, pasi palestra bën punë. Donatella Versace. Të qenurit në syrin publik është sigurisht e vështirë, por shto të jesh gjithë ditën midis femrave dhe meshkujve më të bukur në botë. Çfarë do të ndodhte? Duke parë se si ka qenë dhe si është bërë Donatella, mund të kuptojnë që nuk ka rëndësi sa vetbesim ke, pasi vjen momenti që vjen një person më I ri në moshë se ty, më I bukur, më I gjatë, më I dobët dhe lista vazhdon. Donatella është mbajtur për talentin e saj, pasi akoma vazhdon dhe ka në duart e saj perandorinë Versace. Por talenti dhe suksesi I saj me sa duket nuk mjaftojnë për të qenë rehat me vete. Gjatë viteve Donatella ka ndryshuar pamjen e saj dhe ka arritur në atë nivel ku nuk ka më çfarë ndryshimi të bëjë. Nëse nuk e njihnit atë dhe dëgjonit përshkrimin më lart, do imagjinonit një fytyrë perfekte apo jo. Ndërhyrjet që ajo ka bërë kanë shëmtuar dhe kanë egzageruar tiparet e saj më shumë dhe ngjan si një kukull Barbie që e ke harruar tek dielli dhe ka shkrirë: "Njerëz, dashuroni veten tuaj, me apo pa defekte." Mickey Rourke. Kush tha që ndërhyrjet kirurgjikale janë vetëm për femrat? Fiks, asnjëri. Mickey është shembulli ideal pasi pa e kuptuar fare, ai u shndërrua në një njerëz totalisht ndryshe. Në vitet 90 ai është marrë me boks përpara se të niste karrierën e tij si aktor. Diçka që ka rezultuar në aksidente të shumta, domos tek pjesa e fytyrës. Gjatë viteve fytyra e tij ka ndryshuar. Ku qëndron problemi, do thoni ju? Që ndryshimet tek pjesa e fytyrës duken më shumë si ndërhyrje se sa si aksidente. Ky është problemi. Një nga tiparet që ka ndryshuar shumë është Hunda, diçka që me shumë mundësi ka qenë shkak I ndonjë incidenti duke luajtur boks, por për sa I përket pjesës tjetër të fytyrës, është ndërruar në një njerëz totalisht ndryshe. Gojët e liga theksojnë se ai ka qenë për shumë vite I fiksuar me ndërhyrje dhe ka patur fiksim të ndryshojë paraqitjen e tij, pasi nuk I pëlqente fare në krahasim me çfarë shikonte vërdall. Eva Liko. Natyrale, nga lart deri poshtë, nga poshtë deri lart, pse është e dukshme. Por rëndësi ka shpirti edhe zemra e mirë që ka kjo vajzë. Eva përflitet shumë shpesh. E shikojmë të ftuar në emisione nga më të ndryshmet për të dhënë opinionin e saj në tema sociale, flet për karrierën e saj dhe mundohet të shmang pyetjet për jetën e saj personale, pasi preferon ta mbajë siç quhet e tillë, personale. Dhe kështu gojët e liga thonë se ajo ka bërë disa ndërhyrje tek fytyra dhe tek trupi. Okej, besoj se fotot flasin vetë, por mirë do ishte të theksojmë që nëse ndihesh ti mirë, kjo ka rëndësi. Ndërshtua në kërkimin e fotove se si ka qenë përpara se të bëhet e famshme kjo vajza. Të na falni. Është një femër plot forma në fakt dhe nuk e ka problem, por përkundrazi, në fakt I thekson ato. Për sa I përket fytyrës, nuk ekziston asnjë lloj rrudhe. Sigurisht, buzë të plota dhe sy magnitse. Po, kjo është Eva Liko. Courtney Cox. Besoj të gjithë e mbani mend Courtneyn. Okej, ndoshta jo si Courtney, por si Monica nga seriali Friends. Për gjithë ato vite e ndiqnim dhe e kishim shumë për zemër për karakterin e saj të fortë derisa erdhi momenti dhe u zhduk. Por kur rikthye, diçka ishte ndryshe. Sigurisht kur vitet kalojnë dhe paraqitja ndryshon, ajo gjithmonë është mbajtur mend për tiparet e saj delikate dhe shumë shik, por çdo gjë ndryshoi. Pak si shumë botoks apo jo? Mollzat dhe vetullat pak më lart dhe sigurisht buzët më të flyra. Sigurisht publiku e dalloi ndryshimin e saj, por refuzojnë ta pranojnë pasi ata e kanë dashuruar si ka qenë. E tani realisht duket si një njerëz totalisht ndryshe.
Në çdo film që realizon në fakt, na duket sikur shton edhe një ndryshim, edhe një, deri të vi momenti që nuk do të ekzistojë diçka tjetër për të prekur. S'është mirë që një femër aq e bukur të përfundojë në një kukull tipike plot botox apo jo. Michael Jackson e nisi karrierën e tij në një moshë shumë të vogël, një fëmijë plot talente dhe energji, por diçka mungonte, vetbesimi. Sigurisht rrethanat sidomos në atë kohë luanin rol shumë të madh në ndryshimet e Michael, sigurisht çdo gjë bëhet edhe më e vështirë për të menaxhuar, kur rritesh në sytë e publikut. E njohëm dhe dashuruam si një fëmijë afroamerikan dhe përfundoi në një mashkull me ngjyrë të bardhë. Michael i nisi ndryshimet tek paraqitja që në moshë shumë të vogël, relativisht duke munduar të ndryshojë si fillim ngjyrën e lëkurës. Njerëzit e vuan edhe u fiksuan duke munduar të gjejnë arsyeën pse diçka e tillë ndodh. Ai deklaroi se vuante nga një lloj sëmundje, por sigurisht nuk e besoi njëri. Michael, si shumë artistë të tjerë me ngjyrë, ka qenë duke u munduar të hap ngjyrën e lëkurës dhe nga momenti që kishte mundësinë ekonomike, e bëri. Ndryshimet nuk ndaluan aty, pasi me vitet ai ndryshoi tiparet e fytyrës, rhoqi lëkurën e fytyrës, duke shndërruar veten në një personazh totalisht ndryshe. Njerëzit përveç se u habitën, pas pak kohe filluan të tallen me hundën e tij, pasi ka qenë aq delikate sa që kishin frikë mos lëvizte nga vendi. Shumë e dëshirojnë famën, por a ke realisht fuqinë ta menaxhosh atë? Jepi ti! Po fillon ka. Soy el fuego que Filloj. Shumë e bukur kjo, mirë. Hala, hapesa të gjashit. Okej, mirë, hoxha sy zetë në fakt mishi hoxha, po do i vej këtu tani, se s'kam ku ti mbaj këtu në dorë gjithkohës. Mendoj se bëhet kështu, bëhet bukur aty. Po bëhet shumë bukur. Duhet me qira fjala, ti ke marrë të ftuar të Insta dhe lamin këtë teatr. Po, me Adelën kemi qenë bashkë në universitet. Edhe nga momenti që ajo është duke bredhur, është duke ndërtuar karrierën e saj, doja të ftoj dhe ftova për Insta, sepse ka një stil shumë të veçantë dhe guxon. New Yorku ka ndryshuar totalisht, edhe është të bëj një muhabet e ki bërë si gocë atje. Bravo të qoftë. Jam sigurt që shumë goca tjerë që po na ndjekin janë shumë kurioze që të shohin çfarë kemi folur juve kështu girly talking me njëra tjetrën, dhe muhabet e gocash, kështu që e ndjekin se kemi pas pak. Përshëndetje dhe mirë se erdhni në Style. Stil është prezantimi më i bukur që mund të bësh ti për veten tënde pa folur. Dhe e ftuara që kam mësuar dhe ka kuptuar shumë mirë këtë gjë. Përshëndetje Adel. Përshëndetje dhe mirë se dëgjeta. Si e? Mirë, jam shumë mirë. Me çfarë je duke marrë aktualisht? Je duke udhëtuar këtë tim? Kështu. Udhtoj shumë, dua shumë ato udhëtimet. Kisha ku që udhtoj aq shumë sa që doja të kërkoja të vendin tim në botë, kur i thon. Unë e gjeta fatmirësisht. E gjeta për momentin, përkohësisht le të themi të paktën. Është New Yorku, për momentin po jetoj atje, jam vendosur aktualisht atje. Shumë larg familjes, por mendoj se është ky vendi që më bën shumë të lumtur, ndihem shumë mirë. Është ai vendi që unë do arrit të plotësoj ndatë synimet e mia. Dhe shpresojmë. Po, edhe ne ta urojmë me gjithë shpirt, sepse ne ti kemi ndjekur gjatë viteve që evolucionin tënd mund ta thojmë, për sa i përket talentit tënd sigurisht, stilin tënd edhe jeri të parasyve ton. E vërtet. Edhe është diçka shumë e bukur. E vërtet, të shfaqet në ndërtën e televizion që një moshë shumë të vogël, moshën 5 vjeçare, është goxha, është shumë përgjegjësi, sepse ti rritesh me publikun, ti transmeton shumë nga jeta jote personale, por ti merr shumë mbrapsht, shumë kënaqësi, shumë satisfaksion. Se di, më duket sikur unë përveç se jam larg Shqipërisë, unë kam marrë Shqipërinë me vete. Në çfarë mënyrë më të thosh ti që të ka ndihmuar New Yorku të zhvillohesh? Në faktin që më ka bërë të jem shumë e lirë. Më ka ndihmuar të jem ajo lloj Adele që nuk kisha menduar se mund të isha këtu. Për faktin që në stil, që është një nga gjërat që shihet shumë shpejt ndryshimi sa herë vinë në Tiranë dhe vajzat, shoqjet e mia që thonë wow, Adele sa ke ndryshuar, përveç se unë kam qenë gjithmonë ekstravagante, me stil dhe në moshë më të vogël, më jep një lloj lirie në të qenit Adele, ndryshe se ç'ma ka dhënë çdo lloj vendi tjetër. Edhe më ka krijuar, kam filluar të shoh shumë gjëra, ndoshta edhe nga fakti që aty arti është shumë i zhvilluar, muzeumet, librarit, që unë ti vizitoja gjithkohës dhe mendoj se ato më kanë krijuar dhe zbuloj tek vetja një lloj pëlqimi që unë më përpara ndoshta nuk e kisha ditur që ekzistonte tek unë. Ti inspiron të guxosh, edhe ti nuk e ke fare frikë këtë. Të guxosh, unë kam dalë me rob dishan nga rruga, nga shtëpia në New York. Ndjesha e lodër, atë ditë nuk mendova se ishte një ditë që unë duhet të dedikohesha lukut tim të bëhesha dhe ashtu siç u ndjeva, unë vesha një rob dishan, unë kam një palë kështu si çizme pufka i them unë në roz, dhe rob dishan në roz, dhe dola nga shtëpia. Dola bëra pazari në rregull, do të thënë pazari nuk është ngjitur të dera shtëpisë siç janë në Tiranë, gjërat janë pak më larg se është New York.
askush nuk u çudit me mua, askush nuk u ofendua nga veshja ime, madje shumë njerëz filluan duke qeshur dhe ishin kështu wow, bravo. Edhe unë që isha unë djeva, sot dhe kështu dhe kjo më pëlqen. Përsa i përket stilit tënd, ti si do karakterizoj një stilin tënd me 3 fjalë vetëm? Të them me një fjalë vetëm? Ha, më thuaj. Art. Art. Kemi dëgjuar një shprehje shumë të bukur që thotë disa njerëz bëjnë art, disa njerëz kritikojnë art, disa njerëz janë art, edhe unë përpiqem të jem art, jo vetëm të bëj art. Sigurisht që unë mendoj që arti që unë përcjell tek njerëzit është një arti më të bukur sepse është himi, është baleti, është gjua e trupit, kështu që unë përpiqem që dhe jo vetëm anën e gjuhës trupit, por edhe anën e gjuhës veshjes të përcjell art. Çfarë është stili për të? Stili për mua ka luan një rol shumë të rëndësishëm. Unë i vlerësoj shumë njerëzit dhe personalitetet e njerëzve në mënyrën se si janë veshur. Unë duket pak si përfaqësore në mendim të parë, po mendoj se duhet kryet një lloj studimi që studioj njerëzit në bazë se si ato vishen. Okej, ka përjashtime, sepse asgjë nuk është absolut, është mendim nuk është absolut, por në mënyrën se si trajton veshjen, se si ti e kuruar, kjo tregon një lloj respekti që ti ke ndaj vetes dhe mua njerëzit që janë të kuruar më krijojnë besim, më krijojnë respekt dhe një njerëz që është kaq i kujdesur, i kuruar për veten, e di që do kuroj me kaq dashuri marrëdhënie që do krijojmë ne bashkë. Kështu që unë e shikoj diçka si shumë persore, absolutisht gjërat e tjera, inteligjenca, shpirti janë absolutisht super të rëndësishme, por që të them të drejtën unë do të diferencoja dikën në momentin e parë që shikoj në veshje dhe në stilin që ka. Tu të karasë, në mund ndonjëherë të shikosh një person, të dashurohesh si është, tipet që me veshën gjëra kështu, dhe pastaj personaliteti jetë më vete. Absolutisht që po. Kam meritur të njihem edhe me firma njerëz zakonisht shumë të bukur, dhe njerëz zakonisht shumë të veshur e bukur. Në momentin që i kam takuar dhe kam kaluar më shumë kohë me to, atëherë kam thënë, vërtet që nuk që ka njëri aq i bukur sa që unë mendoja. Sigurisht që ketë shkënjime të tilla. Dhe absolutisht nuk them nuk e pranoj faktin që nuk mund t'jap mundësinë dikujt të më afrohet nëse aparenca e tij e parë nuk më pëlqen, nuk e them dhe këtë. Por që jam me besimin që duhet t'i jepet një rëndësi shumë e madhe veshjes dhe lukut, sepse ka një arsye pse veshim rroba besoj. Sigurisht. Ka një arsye. A kur zgjohesh në mëngjes, sa kohë të merr të bësh gati? Të vërtet. Të vërtet. Edhe sot erdha me honest. Tash mos e them unë. Sot erdha nuk ka problem. E them unë, e vi gjithmonë honest. Për faktin sepse mua e krijon një rëndësi shumë të madhe të veshjes që do bëj nesër, varet nga puna që kam, varet se çfarë agjende kam. Përpiqem ta bëj shëndarke sepse në mëngjes më kap paniku, më kap një panik që vonohem dhe nëse nuk e kombinoj dot, dhe unë edhe në mes të orëve që jam që marr mamin në telefon, po çan të vesh, nuk di si kombinova. Po, nuk e kombinova dot, ne nuk jam dakord, të zuri gjumi. Përpiqem që t'i bëj shëndarke dhe nëse kjo nuk ka ndodhur, në mëngjes paktën mua 2 orë do më duhet që dal nga shtëpia dhe t'i bëj gati. 2 orë? Më duan patjetër. Më duan. Se dua t'jem, sepse nëse nuk jam veshur mirë dhe nëse nuk ndihem mirë me lukun, nuk është se nuk më shkon mirë dita. E di ashtu, ti më ndjen. Ti je nga njerëzit që ndjek trend për pjesën e fashion? Shumë pak. Të them të drejtën shumë pak. Edhe kur ndjek me pak vështirësi, sepse jo gjithmonë bie dakord, sepse është stili im që nuk madje unë ruaj shumë veshjet e mia që i kam pasur që në vogël. Dhe shumë për tyre të prezantoj tani, sepse unë kam qejf që gjërat që kam krijuar vetë dhe gjërat që unë i kam pëlqyer më parë, ato rikthehen në modë. Kjo është nga dashuritë e mia ndaj që moda rikthehet. Faleminderit Zotit. Faleminderit Zotit që kemi këtë mundësi. Kështu që përpiqem, nuk është se nuk dua të ndjek trende, nëse ka gjëra që kanë dalë dhe mua më pëlqejnë shumë, i ndjek dhe i kap me një herë dhe absolutisht që i bëj, po ndryshe vazhdoj me atë timen, pavarësisht më kanë thënë një herë që më ja dile si vesh në dimër të bardhë sepse nuk vishet e bardhë. Më fal tash, kush e ka thënë këtë? Nëse është ndaluar me ligj atëherë të duhesh dash, por ndryshe unë do ta vesh të bardhën se dua ta vesh. Njerëzit këtu mund të thuash që janë pak si të fiksuar pas trendeve dhe pas brandeve, që shkojnë në një linjë. Ti si e konsideron veten për sa i përket për shembull brandeve? Të them drejtën, jo vetëm këtu, por gjithandej, madje në Paris unë i kam parë dhe më të fiksuar. Isha në Galeri Lafayette dhe pa shumë njerëz që ishin të fiksuar pas brandeve dhe ishin të veshur në brande. Po për sërin tim, ajo kombinimi
Dhe me thënë, mua nuk më të ktheja kokën, unë e dija që ai ishte brand dhe sigurisht që shumë i kushtueshëm, por nuk ishte i bukur në mënyrë se si ishte kombinuar dhe në mënyrë se si ishte veshur, ishte absolutisht në harmoni. E fiksuar vëz brendeve nuk jam dhe nuk kam një garderobë shumë luksoze, shpenzoj, absolutisht shpenzoj për rrobat, madje shoqëtimia që ishin me mua, sepse unë them, më mirë mos shpenzoj për ushqime, sepse për mua nuk është aq e rëndësishme sa rroba, domethënë kanë shumë rëndësi për mua. Dhe të them të drejtën, nëse shumë rroba brand, nëse nuk do të shikonim etiketën, ne nuk do t'i kishim blerë, nëse nuk do të shikonim emrin dhe brandin që është. Kështu që ka shumë brende të tjera t'i pëlqej, por që nuk ka mundësi që t'i përballoj dhe t'i kem në garderobën time, por ka shumë absolutisht shumë firma që janë shumë të kapshme nga njerëzit normal që kanë gjërbeshje shumë të bukura dhe mund të kombinosh aq bukur sa nuk është thënë që të kushtosh në mënyrë ambaramëndse nëpër brende. Po sigurisht për fashion është shumë e rëndësishme sepse edhe ty të bën të ndihesh mirë, edhe nëse ti ndjen mirë, bën edhe njerëzit që ke afër të ndjehen mirë. Është diçka që funksionon në këtë mënyrë, diçka shumë e bukur. A ti ke më shumë qejf pjesën e fashion edhe gjithashtu të pëlqen shumë të krijosh. Të pëlqen shumë të krijosh. Shumë. Ashtu siç krijoj koreografi, do të pëlqej shumë të krijoj edhe veshje. Këtë bëjmë bashkëpunime me mamën, e më ndihmon në qefin e zanimin e shumë gjërave. Më pëlqen të krijoj sepse shpeshherë nuk gjej gjën që dua dhe atë që kam në mendjen time në dyqanet që dua të marr. Gjërat e përditshme ndoshta jo nuk i krijoj, sepse nuk kam kohën, luksin e kohës që të mundem, por gjërat në për eventet speciale dhe gjërat që më inspirojnë unë i krijoj dhe kryesisht inspirohem nga gjërat ndryshme, nga artistë të ndryshëm, nga piktura të ndryshme. Dhe ajo që krijohet ka një veçanti shumë të madhe dhe absolutisht që nuk është një gjë e thjeshtë, unë ta kisha gjetur diku dhe thjesht e kam krijuar sepse doja ta krijoja vetë. Ishte një gjë që unë e kam të nevojshme që atë artin ta vesh edhe vetë, ose atë pikturën që e kam dashur aq shumë, dua ta vesh ta mbaj në mbi trup. Ja na thojmë shumë për këtë pikturën. Nuk do ta ndash idenë besoj. Nuk do ta ndaj idenë, no. Mos e ndaj idenë. Jo, të bëshaka. Një pikturat e mia të preferuara është The Kiss, puthja e Klim's. Unë e dashuroj atë pikturën, madje për Shën Valentin, unë rreth të isha në Amerikë. Dhe ajo më tha, s'do t'i bëjmë thojt, tha, çfarë dizajni do të bëjmë thojt me që është Shën Valentin, e kështu të kuqe, zemra. Unë po mendohesha, njerëzit e zemrës timoni kisha larg, edhe më kujtua piktura dhe Kiss puthja që për mua prezanton dashurinë në një formë shumë të bukur. Piktura është komplet e këndër në gol, në flori. Tash dua të bësh puthjen në gisht, po është shumë e vështirë ta bësh një pikturë, një dizajn aq vogël. Edhe e bëra ajo, tha, nuk kemi parë një njerëz që na kërkonte që të bëjë një pikturë tash, sepse kjo përfaqëson për mua dashurinë. Dhe këto piktura unë tash përpiqem të krijoj një ide se dua ta krijoj si veshje tek Adela. Shumë bukur, shumë bukur. Edhe ti je edhe nga ata njerëzit që do ta ndash këtë. Për shembull, ke bërë krimet të tua, ke organizuar një shooting edhe ndan me njerëzit. Ndaj sepse dua të inspiroj dhe dua të tregoj që asnjë stil apo ide nuk është e gabuar. Mjafton që ti tregosh atë që do forë dhe atë që ti ndjen brenda vetes. Dhe nëse e shpreh me botën, madje mund të kesh fatin, siç e kam pasur unë, të inspirosh të shumë njerëz të tjerë dhe kjo është gjë më e bukur. Kur nuk je vetëm vetes, por i jep një shumicë të madhe njerëzve, kënaqësia është e shumë thjeshtë. Po do të bia, do bëja lajm gjithandej. Po do ta prodhojmë shumë me plane që prish razi vërtet. Po, tani nuk të besoj njëri edhe kaq ishte. Jo, e di pse flas kështu, se më duket sikur çdo gjë po të fundit është bërë kështu, çdo gjë e bër provën përpara, kupton? Ne tani, jo këtu njerë, brenda për brenda nuk bëjnë gjëra këtu. S'bëjnë gjëra aty? Jo, nuk bëjnë, vetëm jashtë. Vetëm këta jashtë i bëjnë. Vetëm jashtë. Ata janë të poshtë. Si ata janë jo? Vetëm jashtë bëjnë këto gjëra pislliqe një herë. Lan po i njerëzit jashtë. Gjithsesi në Shqipëri në fakt okay nuk kemi, se kemi vënë re në një gjë, jo. Po unë për shembull, që thua disa herë, po shifja kod për shefin tim, se shpat kasapin e kam qef në fakt, nga pas qef i vogël, që kam bërë një intervistë para shumë kohësh tek Viprumi asaj kohe, tash me intervju. Dhe shpati shumë i lezetshëm në fakt, dhe së fundmi kemi parë tek Dance with ja po kod, your face sounds familiar. Se një soja, një format. Kështu që shpati po këndonte Ricky Martin, po playback-onte. Thashë, se normalisht imagjino edhe këta këngëtarë nuk u japin playback, kupton ato se nuk di të këndoj ai. Dhe pash një gjë shumë të keq. E shohim çik se kemi bërë një search. Duhet ta shikojmë. E shohim çik pastaj komentojmë pas pak.
Una mujer especial como caída de otro planeta. Ella es un laberinto carnal que te atrapa no enteras. Así es María, blanca como el día, pero es veneno si te quiero enamorar. Así es María, tan caliente y fría, que si te le bebes de seguro te va a matar. Opa! Pra ti e ke lexuar librin? Po kam lexuar, po. Po pse Kam lexuar? lexuar edhe Popullin e Lutit. Po kam lexuar. Kurios, pse? Po Ricky Martin? Po. Po ku e di ti më plak Se të kam që do? lexuar gjithën, po kam lexuar pak. Po ku e di ti që do bëj Ricky Martin këtu më shpat? Unë mendoj që Iku. është i tem, jo, s'ka lidhje, është një preferencë seksuale që për mua është i tem shumë e rëndom. Do ata dia si ka zbërthy shpat. Kam një tjetër të bëj që një këngëtar që e du akoma më shumë se Rikin. Po se them sot, da bëj. Ballate du shumë. Se them. Edhe njerë. Opa shpati. Opa Sara. Më knaq Alketa shumë. Upsi. Okej, si fillim njerë shumë e lezetshme, që okej do ta them këtë pjesën, pëlqen shumë. Albrieta Rgjona është shumë e këndshme, di pse? Sepse sa që bën performanca, kushdo që të performoj, përveç Beatrixës, kjo i thot Çani për shembull ti, ke lexuar i Martin librin në kjo. Beatrixa ishte më mirë. Nuk e thot gjithmonë, po duket sikur e thot gjithkohës, kupton? Shiko, mirë ishe, po ka dhe më mirë del Beatrixa Vietnami si. Gjithsesi lëm pas Beatrixës, do bëjmë tek shpati, për kasapi performoj tani e dëgjove mua më duket Ishte playback sigurisht po gjëra. Kështu ai performoi me gjithë qefe gjëra. Kështu të që është erdhi momenti që këta nuk supozoj që personazhet pastaj i bëjnë me short. Po pra. Që supozoj që është diçka shumë spontane. Shumë spontane. Nuk u duk spontane. Në fund fare të spektaklit, siç juve kam përshtypjen edhe mund ta keni parë. Po edhe te keni parë, hidhni sy se ka gallat shumë atje. Në fund fare ta shtypin atë butonin që thonë që këtë do performosh javën që vjen. Edhe Shpati që në këtë moment që juve sapo pat, thotë javën që vjen tha kam një personazh ta dini ju dha kë kam unë. Po nuk ke edhe Alketa. Të gjitha Atëherë vazhdojmë kërcejmë. Goca, ti ta bash goca. Ishte për fare, unë e pa shumë shkarazin, fakt rastësisht, se po shifja Shpatin si kishte performuar Rikin, se më thanë që mi që është playback, po edhe as playback tamam nuk ishte, se Shpati duket sikur as fjalët nuk e di tamam kur këndon. Po, edhe muzikë ishte pak. Do shta shumë mi që Shpati të vazhdoj të rritek Adelin, moja Adelina. Aty e qenë, aty është, bravo. Bravo qëfë. Ku jemi tani, që do klasin tani? Kemi Kristen Stewart. Edhe është një gotë më më pëlqen realisht shumë, sepse e kemi parë nga Twilight, gjithsesi ajo më përpara ka bërë filma nga më të ndryshme, shumë e talentuar. Edhe tani, kjo gotë është duke provuar shumë gjëra në jetën e saj personale dhe profesionale dhe preu flokët. Ku qëndron problemi, do thoni ju, edhe ne i presim flok nuk bëhet nami. Ashtu mendoj edhe unë, po të gjithë kanë qenë kështu, ka qenë shumë e mirë pse e preu flokut. Po pëlqej ka tek shumë fakt. Jemi 2017 edhe akoma njerëzit besojnë që një femër që të jetë e bukur dhe të ketë flokë të gjata. Jo. S'është? Jo detyrimisht. Kur i shkojnë në fakt? Kjo, me këtë fytyrë që ka, me këtë paraqitje që ka, tullace, është akoma është e mirë. Është mirë shumë, edhe mua më pëlqen, përse se ka fytyrën pak të ngrysur, në fakt, duhet të është me nerva gjithkohës. Po. Po është e lezetshme shumë, pëlqen ka shumë attitude. Kjo është bisexual apo? Po. E pra, është e lezetshme shumë Kristen Stewart. Gjithsesi unë kam vënë her pas here që njerëzit, sidomos media e shkruar, jo vetëm në Shqipëri, po edhe në gjithë botën, femrat që her pas here domethënë kanë këtë ndryshimin radikal të lookut, i bombardojnë dhe çfarë si thonë, domethënë, shumë ka pasur raste të tjera, që nuk është rasti i parë që dikush qet kokën dhe i bën kritika negative, por Britney Spears pak e çmendur ishte, po e çmendur më shumë pasi u qet. Se preu flokë, domethënë. Sikur çfarë bëri, shkojta, ka pa rrugë plot. Kupton, nuk është. Këtë mohabet kemi pasur ditë zyrë sepse pam fotot edhe ishin njerëzit e që jo, pse duhet i pres flokë gjëra kështu. Nëse ajo ndjen e lumtur me zgjedhjen, kush je ti fundi ti thosh që nuk je bukur. Mbaj opinion për vete. Tamam, ylli. Keni plan ti ruash? Me kismet. Unë mendoja në fakt të ruaj pjesën mbrapa, me kismet shojnë. Pjesën mbrapa? Atë flokë thua. Si është koka, tre këndës te këtu poshtë. Do ruash tre këndëshin mbrapa? Koka. Te koka më se ku. O ylli, varja. Gjok, tasëm qikë për dy çuna që janë shumë të lezetshëm. Po. Para sa kohës kanë pas një super hit këta, që po ishte pa fama ajo. Gjithmonë bën hite këta, e ke vënë? Gjithmonë bën hite kanë vënë, po së fundmi kjo është identik, është duket se është copy paste nga jeanset. Mërzita çik. Tani. Prisja shumë më tepër nga Blunt Area. Shiko, si mendojnë. Ka më shumë. Bëm jeanset, ne, shumë hit i madh. Tani nuk na del ndonjë hit tjetër, e rikthejmë, ndryshojmë pak se nuk i vjen re këta. Ta janë kështu. Çfarë japsh ata dëgjojnë, e ke parasysh. Gjithë ka po të vinë ty tamam,
apo din Edhe klipi më pëlqeu shumë klipi sepse bëjnë klipe shumë të lezetshme, janë shumë të lirë këta edhe ishte shumë janë të thjeshtë, po, janë të thjeshtë dhe pastaj edhe më gjejnë detaje që prekin zakonisht një masë shumë të madhe audiencë, jo vetëm njerëz që kanë qef gjërat fancy edhe me makina të bukura, me kamera të bukura. Është diçka shumë e bukur që bëjnë ndryshimin. Këtë herë kanë qenë pjesë, kanë marrë, domethënë në klip mos gaboj disa njerëz që janë rom në Po, janë pjesë komunitetit rom. Kaluar bukur të gjithë, duke edhe këndon Suzit, po pra, Suzi tani unë nuk e kuptova tamam fakt, ndoshta është problemi që dëgjova këngën tamam deri në fund, po është një femër, Suzi, që është rome Suzi? Është rome Suzi, pyll fare, edhe këndoj në këtë formë, shumë e bukur në fakt. Kështu që unë edhe kur nisa pak para gjykimit kur thash ndoshta Blana Ervillën të kopjuar pak vetveten tek xhinset, kur pash të klipin tash okay, që ka fani, kupton është shumë e bukur edhe kam përshtypjen të ketë sukses. Ishte shumë e bukur edhe theksojmë këtë që janë nga të paktët artistë që kemi brenda të paktën që nuk përdoren femra, makina, edhe lek, edhe flori, edhe gjitha këto elemente. Po, e marrin Suzin që ka shumë e bukur zemra vogël. Pastaj një nishan aty, alla çlieta në kohën e vet. Po shumë simpatike, Suzin, pëlqej shumë. Çka është e çuditshme që pastaj njerëzit me ngjyrë në vlerësojnë, por ta marrësh alkohol, janë njerëz që janë shumë njerëz shumë të talentuar. Janë shumë të lezetshëm, po, kanë shumë talente njerëz. Me që Allahit neve do Okej, nuk po them se është një sekret e emisionit. Okej, kemi një bestë shumë interesant në këtë moment, të ndjekim Kemi një interesant. Afro pak të çop nga afër? Sa ke? Wow, e bësh shumë e bukur sot. Ka. Bravo edhe. Je bësh shumë e bukur, kam përshtypjen në një bish, nuk do të duhet të kesh në krah. Siç është Beauty and the Beast për shembull. Detyrohet një. Një bish të zezë, seksi. Sarah! Oh my god! Do shohim fakt tani backstage-in e Beauty and the Beast, është një film fakt që ka marrë spunto nga filmi animuar i Disney përpara shumë kohësh. Kështu që Emma Watson edhe aktori tjetër do kanë diçka për të thënë, ndërkohë Sara kemi ka mohabet tani pas. It really was the first modern Disney. Ajo me të vërtet ka qenë heroina e parë e Disney, princesha e parë së cilës nuk intereson të jetë princesh. Ajo nuk është duke kërkuar për princin e saj. Është një person që lexon libra, eksploron botën dhe është në kërkim të vetvetes për të gjetur më pas dikë për të martuar. Edhe pse kështu përfundon, por ky nuk është qëllimi i saj kryesor. Ky është një kalim shumë interesant nga fëmijëria dhe vitet kur ky film u prodhua, e deri tani pas 25 vitesh. Këto janë momente revolucionare, por shpesh harrohen në kohë se sa të bukura janë dhe sa shumë influencë kishin duke u bërë kështu pjesë e kulturës. E shohim Bellën pas 25 vitesh në një tjetër formë tashmë dhe këtu hyn në pjesë aktrimi i Emma Watson. Mendova për të gjithë aktorët e brezit të saj dhe ajo është e vetmja që realisht është marrë me aktivitete për drejtat e femrave. Pjesëmarrja e saj në UN është bërë dhe misioni i saj në jetë. Zgjedhjet që artistët bëjnë në jetë bën automatikisht pjesë e autobiografisë së tyre dhe ky rol i përshtatet shumë. Shpresoja shumë të pranonte dhe rezultoi që ajo kishte kohë që e priste këtë moment për të treguar versionin e saj. Dhe pjesa më e bukur ishte kur ajo pranoi të ishte pjesë e stafit dhe të punonte me ne. E kisha shumë që filmin e Bukura dhe Bisha që kur kam qenë 4 vjeç. Filmi doli në vitin kur unë linda në vitin 1990 dhe rashë në dashuri me Belen, sepse ajo ishte gjithnjë vetvetja, thoshte atë që mendonte, ambicioze, e pavarur, donte të shite botën, shumë e zgjuar dhe më pëlqeu shumë se e ndërtoi raportin e saj me Bishën, kur ndërkohë ishin kokë në kokë. Dhe më pëlqejnë shumë këto lloj lidhjesh, kaq dinamike, që si kam parë kurrë në një porrall. Është diçka shumë e bukur. Unë rash në dashuri që në momentin e parë është shumë gazmore dhe shumë romantike. Është shumë e bukur dhe ndërtuar ndryshe nga porrallet e tjera sepse Bella dhe Bisha nuk e donin fare njëri tjetrin në fillim. Ziheshin gjatë gjithë kohës, pastaj bëhen shok dhe më pas bien në dashuri. Dhe kjo për mua është diçka shumë e bukur dhe më ka pëlqyer që atëherë shumë.
I was very excited. Yeah, I mean, it's a huge challenge. Isha shumë i gëzuar. Është sfidë e madhe të kthehesh në një kont bish në një version njerëzor 3D. And it's also a great story, it's a great character. Dhe kjo është një histori shumë e bukur dhe një personazh shumë interesant. Është një nga karakteret më interesante të prrallave dhe unë isha shumë i lumtur. My kids were very excited, so yeah. The music for it is sensational. Baza muzikore është fantastike dhe pjesa më e bukur e këtij filmi të animuar ka qenë doza e lartë e romanticitetit në një formë klasike të treguarit të prrallës dhe me raste edhe me humor dhe jemi përmbajtur edhe kësaj ane. As well as a bit of humor and fun, and something that Bill and I were keen to sort of bring out. Ajo që unë dhe Bela mundohemi të tregojmë është pjesa fëmijërore e personazheve, të cilët me raste edhe llastohen. Dhe është gjithmonë bukur të përshtatesh në këtë lloj forme, sidomos kur erdhi momenti i kërcimit. Duhet të them se kërcimi nuk është diçka të cilën e kam praktikuar më parë, por ishte bukur të ndërthurje këtë lloj elementesh të ndjeshëm në karakterin e bishës, i cili mallkon jo vetëm sepse ajo refuzon trëndafilin, por edhe për shumë detaje të tjera të cilat e bëjnë të ndihet keq. Rising in the east. Tell us all the story. Tell me. Tell us all the Rikthehemi në Ghost, ka një moment tjetër i rëndësishëm dhe shumë interesant i spektaklit tonë madhështor. Edhe kështu njerë, po vazhdojmë në pjesën e dytë e In Style me Adela Lami, e cila... Adela apo Del? Adela. Adela e kam, Po e ka, pasta, e ke personazh është artistik. Adele, okej. Edhe jemi në pjesën e dytë, ku do jap disa rekomandime për trendet e pranverës. Bravo të qoftë. E po kështu njerë. E ndjeki poshtë? Bravo. Poshtë. Prandaj edhe ne kemi ftuar Adelën të na sjellë rekomandimet e saj për sa i përket pranverës me një shi në New Yorku. E di se s'më ke ftuar për dimër ti, se për dimër unë jam skandaloze. Unë për dimër dal me shapka, me pupa, me barkjash, që ke bërë shumë që s'më ke ftuar për dimër, se mamat e goca nëse do më kishin parë, do më kishin bërë po ku shkon kjo vajzë. Ashtu siç më thotë imja. Kështu që mira ke bërë shumë ke ftuar për periudhën e pranverës. Çfarë ke sjellë sot? Kam sjellur 3 veshje. Do t'i shpjegoj tash me fjalë apo do t'i vesh? Do i veshësh. Ti vesh. Po, më mirë? Po. Vetëm model? Po, sigurisht një. Okej, do t'i vesh, do t'i shpjegoj avash avash dhe kuptimin dhe çfarë rëndësie kanë. Po, e nisim. Okej. Po. Okej, na thuaj çfarë ke veshur? Mirë se të erdhe. Mirë se na erdhe njerë. Çfarë kam veshur? Kjo xhaketa të besohet apo të besohet? Është bërë kur unë kam qenë në moshën 15 vjeçare. Ka qenë viti 2009 kur u nda nga jeta Michael Jackson. Familja ime kishte një inspirim i madh e donte fort, madje një sekret të vogël ne bëm half kur ai u nda nga jeta në familje, që ishte aq i rëndësishëm. Dhe undime më inspirimit ton e treguam te kjo xhaketa. Duket, është diçka shumë e bukur. Ishte e mundur që mos kisha diçka të inspiruar nga ai. Kam pasur këtë si version e kam pasur më e vogël, kam pasur një pantallone të shkurtra, por më vonë duke u rritur më klase. Më pëlqen shumë detajet, edhe kombinimi i perlave bashkë me këto gjërat që janë silver edhe kopsat. Është ka shumë e bukur. E di, unë perlat i dua fort sepse janë shumë fine, janë shumë femërore. Më pas kemi krijuar edhe kopsa dhe mami mi ka punuar, absolutisht po, bashkë kemi menduar, unë shumë e vogël. Dhe kam kombinuar me këto këpucët, ne i themi Lady Gaga, se janë super të larta. Po mua më pëlqen shumë detaj, se në këto këpucët është e kdendur dhe shkruar firma e këpucës. Unë i dua shumë gjërat e vjetra, më pëlqen që moda kthehet. Dhe unë kam ruajtur këtë që kam qenë 15 vjeç, derisa të më bëj, do ta vesh, ose t'ja ruaj, ose t'ja dhurej dikujt. Ti këtë në moshën 15 vjeç e ke veshur në një performancë besoj. Jo, ç'është performancë? Jo, e kam veshur për shembull e ftuar diku në hapin ndonjë event, në hapi nuk e di një lokali, që jam qenë ftuar, e kam veshur.
Jo, unë dalë edhe në rrugë, kështu më thënë, jo, nuk kam as pak kompleksin që është një veshje që ta vesh vetëm në televizion, e krijova me idenë që duhet ta vesh gjithmonë. Edhe ja ku inspirova nga Michael dhe veshja. Edhe po vazhdojmë për veshjen e dytë. Po. Edhe kjo është rekomandimi tënd i dytë. Shumë i bukur. Po. Lulet gjithmonë. Po. Lulet. Kjo veshja nuk është kryer nga unë, është bler njëra vesh tjetra vesh dhe janë kombinuar kështu. Kjo është bler pas udhëtimit tim në Paris. Sepse më kujtoi Muzeun e Louvrit, edhe piktura, bëqëresha, këto lulet. Shumë romantike. Jam shumë romantike. Shumë. Ama në gosa që. Edhe fundi gjithashtu më pëlqen sepse është like shape of balloon. Shape of balloon, edhe unë rekomandoj shumë këtë edhe për periudhën e pranverës, lulet, koca nuk ju ndajmë në veshje, mua më pëlqen shumë kaq femërore, absolutisht jo të egzageruara, duhet të jesh shumë e kujdesshme kur i përdor atë lulet, se në momentin që i përdor shumë kanë një lloj bëjmë pak të lodhshme për syrin. Duhen përdor me kujdes, me karar, siç thot populli jon, ama janë shumë të bukura për ne femrat dhe unë i vesh gjithmonë pranverë i dua shumë tek veshje. Por nëse kombinohen për shembull me të bardhën, nëse është bluza me lule ose fundi, ose pantalloni, po jo të dyja, ose ngjyrë pastel. Shkojnë shumë. Janë shumë balerina, u prandaj i dua shumë. Kështu që nëse bën të tilla kombinime, je edhe në zonën e komfortit, që nuk ke shanse që të kesh diçka shumë të lodhshme për syrin, po që ke diçka shumë të bukur, njerëzit do thonë sa e bukur që ka se ndihesh dhe mirë në momentin që ti dedikuar kohën tënde për të krijuar një veshje dhe njerëzit e pëlqejnë, do thonë dhe e shprehin këtë. Unë kur ndihem mirë dhe e dashuruar me ditën time, me jetën time, kryesisht të nesër më vesh lula. Sepse e transmetoj këtë, si që transmetojmë në pusqeshje, në tipare, në jetesën e përditshme, e transmetojmë dhe në veshje. Dhe mua lulet më transmetojnë këtë pjesën e lumturisë, e paqes, dhe kur je lumtur, pse jo mos vesh lule. Edhe shkojmë për veshjen e tretë? Po. Dhe je ku jemi me veshjen e fundit. Se kjo veshje do thuash ti. Kemi shpesh raste që na ftojnë në përdarka, nuk jemi gati ose në evente të cilat ne duhet të nxitojmë më rrap dhe nuk kemi përgatitur. Dhe zgjodha një fustan shumë të thjeshtë, të zi, normal, por aksesori është edhe një ngjyrë. Dhe kjo ngjyra, as portokallia nuk mendoj të pëlqente ndonjëherë derisa gjeta këtë shallin. Por mund të bësh një aksesor, siç është ky shalli që është shumë se aksesor, që të bëj komplet veshjen dhe të shkosh në vende shpondane, në vende cjetura, me këtë të rritesh një vëmendje, se unë kam qejf që kur të shkoj në një vend, të lë një mendim, të tërheq një vëmendje, si thua të kaloj edhe të ketë një ndjenjë që ka ardhur atëherë, të ketë një impakt që ka ardhur. Realisht mendoj se aksesorët janë shumë të rëndësishëm, dhe aq më tepër në rastet kur koha është e limituar. Mendohet që nuk je lodhur shumë për faktin se ti ke veshur vetëm një fustan zi, por në fakt është një veshje shumë e bukur dhe shumë tërheqëse. Dhe këtë rekomandoj shumë, gjithmonë në rast se nevojë ta keni. Po, ajo diçka shumë e bukur sepse është edhe rahatshme, nga momenti që është e rahatshme, ti je gjithmonë e rahatshme, është e vërtet. Është e vërtet, ndihesh rahat, se pastaj edhe bukuria se thonë vjen pjesë e dytë, para rahati është gjithmonë i parit. Dhe pas rahatis, pse jo të shtojmë pak bukuri. Po, ne femrat kemi shumë qejf. Po, është diçka shumë e bukur, për shembull edhe pjesën nga momenti që është edhe mbuluar këtu, është i shkurtër, tek limitet e tij. Dhe diçka krave që ta bësh më elegante, por që mendoj që janë këto aksesorët shumë të rëndësishëm. Dhe se mos ka të bëjë ngjyra shumë rëndësi. Se nëse ti kishe vendosur një shall të zi, nuk do kishte një diferencë shumë të madhe. Po. Dhe të dukej te pjesa normale, nuk e ndjen. E vërtet, asgjë veçantë. Kurse ngjyra, dhe kur guxon me ngjyrat, absolutisht duke i egzageruar,
kur guxon me ngjyrat, atëherë krijon diçka të veçantë që krijon një impakt, prandaj. Kemi këtu mamën që të ndjen nga pas. E ka ndikuar shumë në çdo gjë që ke bërë ti për sa i përket fashion të paktën. Është ajo që ka ndihmuar dhe ka inspiruar besoj për çdo gjë. Një sekret të vogël, për një të një janë të dy shumë fashionable, vishën dhe në rinin e tyre kanë dalur, si thonë, nxirtë e shteti fletrufe, nxirtë në kryet të qytetit, sepse ishin veshur me ekstravaganca që duhej për kohën. Po. Dhe unë jam bia atyre, shumë krenarisht jam bia atyre. Kishte si dilje ndryshe. Kishte si ndodhte ndryshe. Jam shumë inspiruar. Ata të dy mami sigurisht identifikohet më shumë sepse është më pranë meje, me faktin që më qep rrobat, i dizenjojmë bashkë, po edhe i matu nuk dal nga shtëpia nëse ata të dy nuk japin miratimin, dhe shpeshherë është i mat që më thot mua duhet ky aksesor, duhet kjo, dhe unë ndihem kaq e lumtur për këtë fakt, sepse unë e di, unë jetoj në Shqipëri, unë kam mike, kam njerëz që njoh, dhe di që është e vështirë që të kesh një familje që të mbështes, jo sepse familjet nuk duan, unë jam e sigurt që të gjitha i duan fëmijët e tyre sa nuk kam, për fakt të traditave që ekzistojnë tek ne, që nuk na lejojnë ndonjëherë që të bëjmë ato veshje ekstravagante, të provojmë, ndoshta janë shumë për disa familje. Fatmirësisht familja ime më ka lejuar, madje më ka veshur vetë. Ne ende qeshim dhe të vetmet herë që unë zihem me mamin është kur ne futemi në dyqane. Ajo më thotë që unë duhet ta blej patjetër atë rrobën dhe unë i them, mami të lutem, po unë nuk e dua. Po ti do ta blesh thot mami, për kokën time do ta blesh, se mua më pëlqen. Dhe më thënë të vetmet rasti është që ajo do të na blej dhe unë nuk dua ta blej. Ato janë shumë dedikuar pas me, unë edhe kur jam në New York, ata më merr njëri në telefon njëri tjetrit, kam kaluar këtej dhe kam parë një veshje në dyqan është fiks për gocën time. Unë jam në New York, unë i kam të gjitha, i them se realisht ne më thënë moda në New York, ne kemi çdo lloj dyqani të mundshëm që mund të gjesh. Po ata kanë një dashuri kaq të madhe dhe nuk mund të rrinë dot. Në çdo vend që shkojnë dua të blejnë dhe të më veshin dhe unë kënaqem shumë. Kënaqem shumë që kam mbështetjen e tyre se pa ata absolutisht që unë nuk kisha këtë stil, këtë gusto, e kemi të tretë. Çdo gjë që unë kam e kemi të tretë. Ja, është diçka shumë e bukur, kur e takova për shembull mamin, ishte maman është e bukur edhe. Se nuk i ngjava një çik dhe unë. Kërkon komplimente dhe come on girl. Edhe kështu, shumë faleminderit për kohën të këndshme dhe që ndave këtë eksperiencë bashkë me ne, sepse e vlerësoj realisht. Faleminderit shumë, më kënaqja shumë. Oh, faleminderit. Je shumë e mirë. Do vi prapë kur vjen se një natë do vi prapë. Sigurisht që do vesh një. Okej, e bëra ftesën vetë unë. E ke portën tavë. Faleminderit shumë e mirë. Shumë faleminderit. Faleminderit. Ne do i përshëndesim njerëzit dhe vazhdojmë me Ghost TV. They go to cops. Is it because of my people? This dance. Është Black Man nga T.I. Interesante, shumë shkojnë gjyrë në bluzën, në fakt. Ta vëshëm në përpërë shumë zezën e vesh. Ti, që raporti kemi zezën? Unë vëtes të gjyrë në zezën. Afte nga duke shti, ndoshta nga që je pak e bardh vesh, prandaj. Kërkon kështu kompensim. Atë që më mungon e ke përse të kërkon një, po. Ishte fix një emër jot për shembull, për emër arti ishte Sarah Black. Edhe si e ka Andi Rapid? Andi, kemi të kupja, zemra vogël. Okej, s'është makina çike, ta kthem direkte. Okej, mirë. Mua s'e ke gjithë akoma emrin. Gjithsesi Gossip TV ka ardhur në fund edhe për sot, unë dhe Sara do vazhdojmë jetën tonë, edhe ju vazhdoni tuajën, se në fundit jemi të sigurt që keni dhënë gjëra interesante. Duhet njerë, bëni gjëra sa më shumë, të jeni aktiv, mos jeni pasiv tani përpara televizionit, vetëm kur as Gossip TV sigurisht. Sigurisht. Kështu që më thonë ta ndiqni në ritransmetimin tonë ditën e diel. Ditën e diel në 9 mëngjesit, sepse keni dalë të shtunë. 11 mëngjesit keni dalë të shtunë. Më bukur njerë. Kush dëgjoj të njerë të diel. Ka ndrojtora tani, më bër lëmsh. Tani afër ndrojtora apo? Shëndet mbi të gjitha. Atë thuaj. Edhe me që del të shtunën, e ke parasysh, zgjohesh në mëngjes, pini kafen e mëngjesit, çfarë do bësh? Do shikosh Gossip TV. Bukur shumë, okay, mirë. E lëm sot Gossipin. Kështu që do takojmë sërish të martën bashkë tek një tjetër puntat po kaq interesante e Gossip, ju që humbët mund të shkoni tek Tv Albania në YouTube në kanalin tonë zyrtar, po ashtu ju që keni dëshirë për të na thënë diçka, mund të shkoni tek Instagrami jonë zyrtar, po ashtu edhe në Facebook në titullin Tv Albania, kështu që deri atëherë që është i thon e martë, ne do shihemi. Bravo, se mora Super Giro. Ciao. Ciao. Is it because that you nervous? Black man, running from the law like Pac-Man.